Turneu të tenisit për femra Ladies Open 2011. Në këtë edicion të këtij turneu, për dallim nga viti i kaluar, kanë një ngritje të interesimit të pjesëmarrëseve. Vitin e kaluar ishin 20 teniste, ndërsa këtë vit gjithsej po garojnë 24 vajza. Duhet theksuar se ky numër është rritur për shkak të shtimit të pjesëmarrëseve nga diaspora, saktësisht nga Gjermania, Zvicra, Danimarka dhe Suedia. Veç numrit më të lartë, sipas trajnerit të tenisit dhe njërit prej organizatorëve të këtij turneu, Arben Islamit, këtë edicion edhe kualiteti ka shënuar ngritje. Sipas Islamit, ardhja e tenisteve nga diaspora ka sjell një freski në tenisin femror në vendin ton, i cili nuk është se po kalon në ditët më të mira. Garat po zhvillohen në tri kategori: mbi 18 vjet, 19 vjet dhe në çifte. Në kategorinë mbi 18 vjet janë mësuar edhe emrat e gjysmë finalisteve. Kampioni aktuale Arbenita Maliçin poshtë janë duen Alatifin me 9-0, ndërsa Morena Brajshori triumfoi ndaj Fiona Polloshkës me 9-3. Kështu Morena Brajshori tani do të përballet në gjysmëfinale me Diedona Lipën, e cila njëherësh është njëra nga favoritet për titull, ndërsa kampioni aktuale Maliçi pret fituese nga dueli Anesa Mustafa Marigona Sejdiaj. Ndërkohë në konkurrencën 19 vjet, po ashtu janë mësuar duelet gjysmëfinale. Aty do të takohen gjatë të premtës Fiona Polloshka kundër Marigona Sejdiajt dhe Jeta Haxhishabani kundër Morena Brajshorit. Kurse në konkurrencën e çifteve Arbenita Maliçi dhe Anduena Latifin po shtëndyshen Polloshka Fejza me 9-7 për të kaluar direkt në finale, ndërsa Jeta Haxhishabani dhe Morena Brajshori umposhtën nga Anesa Mustafa dhe Diedona Lipa. Me rezultat 9-3 me rast Mustafa dhe Lipa kaluan në finale, e cila do të zhvillohet gjatë shtunës.